Gjatë tre viteve të fundit, bashkë me një grup minatorësh, jemi përpjekur shumë për të sjellë statusin e minatorit si një propozim ligjor këtu në parlament. Më në fund është duke u diskutuar. Statusi i minatorit është një domosdoshmëri për një nga profesionet më të vështira, për një nga profesionet me impakt më të madh mbi jetën, mbi shëndetin, për një nga profesionet i cili fatkeqësisht me një pagesë shumë të vogël, ndërkohë që nëntoka shqiptare është kaq e pasur, është kaq e çmuar, shfrytëzohet kaq keq nga kontrata koncesionare që nuk japin asgjë minatorëve. Propozimi për statusin e minatorit ka parasysh sigurisht përmirësimin e kushteve në punë, organizimin e tyre në kontrata kolektive, po ajo që është më e rëndësishme edhe përfitimet financiare në të ardhmen. Përfitime financiare që i kanë të domosdoshme, sepse prej shpenzimeve të shumta shëndetësore për to dhe për familjen, ato kanë nevojë edhe për kurim mbasi dalin nga ky profesion. Qeveria shqiptare ka dështuar që të kontrollojë kontratat koncesionare miniera, po që dhe t'i ofrojë këtyre minatorëve një pension dinjitoz. Për tre vite me radhë ato janë duke protestuar çdo të enjte në hyrje të kuvendit. Dhe ky propozim për statusin e minatorit, me rritje të përfitimeve, po edhe me uljen e moshës të punës nëpër miniera, unë besoj është ajo që i duhet industrisë. Ka nevojë vetëm për vullnet politik për t'i zgjidhur gjërat. Ka nevojë për këto 11.000 minatorë që ne t'i mbështesim, që të dalim përtej politikës e t'i ofrojmë atyre një pagesë dinjitoze. Ku çmimet janë rritur, jetesa është e vështirë, këto minatorë kanë nevojë sot për mbështetjen e parlamentit.